Shiroka nuk është më sekreti i fshehtë i Shkodranëve. Kjo pasi, bukuritë e lagjes liçenore të qytetit po shijohen dita ditës edhe nga turistët e huaj. Nën perëndimin magjepsës që ofron kjo pikë e liçenit të Shkodrës, vizitorët e huaj kanë gjetur oazin e qetësisë, aty mes gurve karakteristik të zonës dhe rrëz malit të Taraboshit. Unë jam me familjen time, jam nga Britani, Francë, sapo erdhëm këtu me makinë. Shqipëria na duket mrekulli, është vend i mahnitshëm. Fillimisht u tërhoqëm nga peizazhi shumë i larmishëm, nga deti tek malet. Gjetëm një liçen të mahnitshëm, i madh dhe i këndshëm. Ky është një vend i mrekullueshëm. Ne jemi nga Republika Çeke, nga Praga. Ne e pëlqejmë shumë Shqipërinë. Shqipëria është një vend i mahnitshëm. Vim shpesh, pasi kemi bler një apartament dhe udhtojmë nëpër Shqipëri, ndoshta edhe 10 herë në vit. Jam nga Paris, Francë. Më pëlqen shumë, më duket shumë paqësor. Dhe shumë i bukur. Sot kemi bërë natë, kemi shëtitur me biçikletë, ishte shumë bukur, ishte paqësore. Njerëzit argëtoheshin, relaksuese. E pëlqej vërtet këtë zonë rreth liçenit. Jam nga Korea e Jugut, e dua këtë vend. Është i mrekullueshëm. Kam 2 ditë këtu. Është fantastik. Çfarë pëlqej më shumë? Njerëzit e mrekullueshëm. Sigurinë, janë të këndshëm dhe mikpritës. Shqiptarët janë vërtet të këndshëm. Shiroka ndodhet rreth 6 kilometra larg nga zona muzeale e Shkodrës dhe ajo mund të aksesohet në këmbë, biçikletë, transport publik si dhe automjetet e ndryshme.